Pas afro 2 vitesh, Besim Hajdar Mataj nuk do të mbajë më postin e kreut të prokurorisë së krimeve të rënda. Ai është shkarkuar këtë të mërkur nga kryeprokuroria Arta Marku, e cila nëpërmjet një njoftimi për mediat sqaron se emërimi i zonjës Donika Prela si kreu i krimeve të rënda do të sjellë ndryshim në drejtimin dhe rezultatin e ndjekjes penale më të shpejtë dhe më të efektshëm të çështjeve me përparësi të lartë. Ndjekja penale e krimit të korrupsionit mbetet prioritet më i lartë i kryeprokurores, mbyll reagimin e saj Arta Marku. Sipas këtij motivacioni, nga sot në kryet e akuzës është Donika Prela, e cila prej janari 2018 ishte komanduar në kryet të prokurorisë së Durrësit. Besim Hajdar Mataj do të kalojë si prokuror i thjeshtë në prokurorinë e krimeve të rënda, dhe e prorja e tij tashmë do të jetë zonja Prela. Hajdar Mataj ishte një prej prokurorëve të dosjes Tahiri, në grup së bashku me prokurorët Gent Osmani, Elisabeta Imeraj, Vladimir Mara dhe Dritan Prenci. Hajdar Mataj erdhi në kryet e prokurorisë së krimeve të rënda me firmën e Adriatic Llallës në vitin 2016, ndërsa më parë ai ka qenë prokuror në Tropoj dhe në Kruj.